Po të lisë, ndërsa isha tu luftu, i lësha Zotit, o Zot, sa ma shpejt të më rroke plumbi, të pushoj. Se kina thonë, ja vdekje, ja liri. Me vdek, po, mu dorëzu, ja. Unë i kom pasën 5 karikaturë. Muj me thonë që më kanë metë fishek të fundit 10. Në ato momente kur ranë këtë dëshmorët edhe i fundit Kadrijën që e pash edhe këtë Muhamed Dërvishin, se derisa isha unë nalt te lisi te ajo pozicioni ku isha të gjujtë, Muhamed Dërvishi dikun një 20 metre 30, ma ba me dur a ka mo thot nalt. Thash jo i kam vra këtë këtu. Edhe ata mos e kom pa mo s'ka fol. Edhe ai e vrajtë. Po të lisë, ndërsa isha tu luftu, i lësha Zotit, o Zot, sa ma shpejt të më rroke plumbi, të pushoj. Se isha tu pa se çfarë gjendje kina me mejtë. Të isha veç dërë të ati në mos të bi. Veç të lësha Zotin të më rroke plumbi, ma shpejt të flejnë, të pushoj edhe të rehatohmi, se ishte një gjendje shumë e rëndë. Ajo nuk mundesh me parashiku se çfarë kohe ka, çfarë moti, domethonë, pagjumësia, unësia, etja, gjitha janë konë. Ne e kina pas jetë atë veç 1%. Dhe domethonë, atëherë u plagosa dhe... Ne ja tanë s'e kina menu hiq. Se kina thonë, ja vdekje, ja liri. Me vdek, po, mu dorëzu, ja. Po këto ishin kushtet që po bish. Domethonë, e u zanëm pa vetëdije, se nështë edhe me pas ditë, nështë kisha bo edhe vetëvrasje, veç dorë të atine, se po e shifmi situatën që shka ndodhë më herët, masakrat e vrasjet ku ato s'janë konë pa armatost, janë masakru, e ma ne me të armatost, me uniformë, gjitha. Unë i kom pasën 5 karikaturë. Muj me thonë që më kanë metë fishek të fundit 10. Karikatori i fundit. Po municion kishmi, po ndoshta edhe s'mujtëm me i harxhu sa të fundit. Sa kon një fortunë, një luftë shumë e ashpër, se distanca shumë e ngata kon. Domethonë me gurë, me gjujt, atë të mitë. E ma lesë me arë. Sa plumi ka kris, nuk muj me paramenu. Zimi sot në gjallë edhe dëshmitar, i qasaj kur kina kontaktu për smram të jerë. Bile thot aj kur je plagos të i ta kom pasur një copë e kekos, të ka met në borë edhe frima për i ban flokë. Domethonë ajo fortuna. Aj veç ishe thot. Unë e front kom kontaktu të na përkufuma të Azim. Edhe thot që jam plagos të dy komt. Edhe unë kthena prapë në pozicion, edhe mo derisa kom ra. Kam pregatit ato, si pas atyneve që kanë thonë, ne i kena prit 5 dit atë grup. Si pas sërve. 5 dit kanë nejtë në pikë ato. Kanë pas informata ato. Nuk e di. S'muj me thonë që i ka pas pi meja, pi teja, pi dikujt. Ato i kanë pas me siguri. Edhe ato janë eksperta për luftë, janë konë, edhe që kanë prit para rojën, e kanë ditë që ka mu nalë kolona, ato pozicione me siguri e kanë. Mos muj me thonë kërkujt që tash për shpionazh, në qoftë se unë s'e di kush a konë. S'muj me thonë. Mund të ketë, edhe mund, s'ku e di. Po s'muj me vërtetu ne që tash ti, nashta polica i mund me kanë dhe shqiptarë që ka luftu kundra neve, shqiptarët janë konë bashkëpunëtorët aty në.